Ndoshta s'u zgjove pa motiv, u ngrite me shpirt të rënduar, si me pas mbi shpinë gjithë botën. E ndoshta askush s'e kupton çka po kalon brenda teje. Por, ndalu për një moment. Merr frymë. Dije këtë. Ti s'je dobësuar. Ti ke luftuar çdo ditë. E kjo lodhje s'është dështim. Është dëshmi që nuk ke hequr dorë. Edhe në ditët kur ke pas arsye me u dorëzu, ti ke vazhdu. Kjo të bën më të fortë se çdo medalje. Sot nuk është fundi. Sot është dita ku vendos, unë s'po dorëzohem. Nuk ka rëndësi sa herë kam rënë. Rëndësi ka që po çohem përsëri.